Rajoni i Shkupi dhe i Tetovës edhe sot janë më të ndotur. Stacionet e matje së Ministrisë së Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor tregojnë regojnë koncentrimet të larta të pëmë djetë në qendër, Karposh, Lisice, Gazibab, Miladinovs dhe në Tetovë janë matur koncentrime prej 220 dheri 350 mikrogram në metër ku për më djetë, në biku maksimal të lejuar janë matur edhe në manastir, Kërçov dhe kavadar. Për shkak të ndotjes, qyteti i Shkupit dje dërgoj më shumë rekomandime deri të qytetarët. Lëvizje në si të hapu, qytetarët ta bëjnë vetëm në dalje të domos doshme, fëmijet e vegjil, graç të zëna, të sëmurit kronik dhe njërës më të vjetër të mos dalin në si të hapura, të mos aerosen hapsira dhe automobilat të mos shrydzojnë pa nevoj. Rekomandohet të mos shrydzojnë pa isje për ngrojje në apsirave dhe përgjadim të vajrave fosile, po sa qërish nëse pronarët dhe shrydzojnësit janë të vedishëm se nuk kanë siguruar dalje efikaset të tymit. Qytetarët dhe personat juridikti anulojnë të gjitha aktivitetet me kemikate, korozive, në gjithës, në gjyra, lache, pesticide dhe të njajshme. Me të cilat ndotit airi në apsira. Ndërsa gjatë ngroje së shtëpive të mos shfrydzojmë vajrat të padefinuar dhe materje mbeturinash nga proceset e ndryshme teknologjike, mvaj mbeturin, lache dhe mbeturina me njyrë nga zruri dhe mobilje, shkum, deti, ambalash plastike, gom dhe materiale sintetike. Shoferët automjeteve të rënda transportuese rekomandohet të respektojnë sinjalizimin e komunikacionit për qarkullim në përqytete. Pronarët dhe shfrydzuesit e kamionve të mos i shfrydzojnë nëse nuk e kanë të reguluar lëshimin e gazrave ndotës, ndërsa menagjerët e kantjereve të ndërtimit para lëshimit të kamionve jashtë nga kantjeri ndërtimit detyrimisht të organizojnë larje të gomave për shkak të largimit të baltës dhe pluhurit, ndërsa gjatë transportit të materialeve nga minimi ndërtimor i njëti të mbyllet me musham që ndronë në rekomandimet.